Irena Beqiraj, eksperte e ekonomisë dhe një prej zërave më real në opinionin publik, sugjeron një variant të jetë interesant për dal nga qertulli së keqes më të vogël, me cilën shqiptarëve u duhet të bëjnë hesapet sa herë që ka zgjedhje parlamentare. Një kuti shtesë, një alternativë tjetër për të zgjedhur në fletën e votimit, do qenë një prej gjërave që do na ofronte jo vetëm një pasqyrë reale të mbështetjes politike që gëzojnë partitë e liderat e tyre në popull, por të nxiste edhe shumicën e njerëzve, atë që ndihet i papërfillshëm përballë mekanizmit gjigant të votimeve, të shkojë të jap verdiktin e vet sa i takon delegimit të pushtetit, një force politike. I nxitur prej një shkrimi në gazetën Si, Metropol Posti drejtoi disa pyetje zonjës Beqiraj me shpresën se disa ide të mira mund të bëhen realitet edhe në kontekstin shqiptar. Në një shkrim për gazetën Si, ju thoni se ka ardhur koha që në fletën e votimit të shtohet edhe alternativa asnjë nga partitë. Çfarë do t'i sillte kjo realitetit politik shqiptar dhe si do të kontribuonte në përmirësimin e situatës politike? Zgjedhim të keqen më të vogël, që duket se na është kthyer në refren, sa herë na duhet të zgjedhim parlamentin e radhës. Po ta shohim të paktën që nga 2001 pjesëmarrja në zgjedhje ka rënë në mënyrë drastike, duke arritur pikën më të ulët të saj në vitin 2017, ku pjesëmarrja në zgjedhje qet 46.8%. Nëse do përpiqemi të analizojmë pse ka rënë besimi tek institucioni i zgjedhjeve, faktorët që mund të rreshtohen janë të ndryshëm. Një politikan sipërfaqësor që s'është i rrallë tek ne, do t'ju thotë që ky është një fenomen që po ndodh në tërë botën. Një analist i rreshtuar në ushtrinë e komunikimit të partive, do thotë se në demokraci është e vështirë të detyrosh një votues të paraqitet në kutinë e votimit, nëse nuk dëshiron ta bëjë një gjë të tillë. Të dyja këto qëndrojnë, por do thoja vetëm me një këmbë. Ekonomistët, sidomos ata të sjelljes, kanë studiuar sjelljen e votuesve në demokraci qysh në 1959, duke na ofruar koncepte për ta kuptuar sa më qartë realitetin shqiptar. Në 53.2% e shqiptarëve që nuk morën pjesë në zgjedhjet e 2017-s, ka patur votues që kanë menduar se vota e tyre nuk do kishte asnjë efekt në rezultatin përfundimtar, duke u kthyer kështu, na thon ekonomistët e sjelljes, në votues të painteresuar. Ndërkohë, informimi politik kërkon kohë, e cila për çdo nga ne ka një kosto të caktuar, ndaj shumë shqiptar vendosin të jenë të painformuar politikisht. Këto dy grupe, të painformuarit dhe të painteresuarit, në gjuhën e ekonomisë së sjelljes quhen të paditur racional, por në këndvështrimin tim tek 53.2% e shqiptarëve që nuk votuan në 2017-ën, pjesën më të madhe e zën votuesit e informuar, por të zhgënjur, që kanë humbur besimin tek politika, duke e ditur mirë që e keqja më e vogël nuk ekziston. Pikërisht ky segment i dëshiruar për të votuar, por pas zgjedhje, sepse asnjë nga partitë nuk i përfaqëson, duhet të matet, siç ndodh në Zelandën e Re apo në disa shtete të SBA-s, duke vendosur në fletën e votimit mundësinë asnjë nga partitë. Pra, thënë shkurt, kjo mundësi, në vend ta detyroj votuesin të zgjedhë se në cilin restorant të partive politike do të ndaloj për të konsumuar me vedije çorb të prishur, u jep mundësinë atyre të protestojnë kundrejt kësaj oferte, duke dhënë mesazhin e fortë që oferta duhet ndryshuar. Mendoni për një moment sikur në 2017-ën të kishin marrë pjesë në zgjedhje 76% e votuesve, ku 30% e tyre të kishin mundësi të shprehin mendimin e tyre, duke zgjedhur alternativën asnjë nga partitë. Fituesi i zgjedhjeve të 2017-s fitoi nga vota e vetëm 28.6% të votuesve. A do mundej për ndryshe të prishej teatrin mbi të gjitha, duke folur në emër të përfaqësimit të shumicës? A do mundte ndonjë nga partitë të recitonte në emër të popullit dëshirat e veta? A do kishte lulëzuar tregu i politikanëve shëtitës sa nga njëra parti tek tjetra për atë pak elektorat tifoz që ato kanë me vete? Ekonomisti i sjelljes tregon se, nëse ky segment i njerëzve që nuk janë dakord me politikën, do ta shprehte votën e vet të protestës, duke u ndarë nga grupi i votuesve të painteresuar, sjellja politike do të ndryshonte katërsipërisht. Rotacioni është pozitiv, padyshim, por me një kusht. Duhet të ndodhë së pari në përfaqësimin partijak, dhe ky është ngërçi ynë, ka pak ose as pak rotacione ndryshim brenda partive. Si e parashikoni rezultatin e zgjedhjeve të 25 prillit? Fushata të jetë negativiste, spektakolare për nga propaganda boshe, të shoqëruara me premtime ekstravagante, jo realiste, ku partitë kanë mbi 15 vjet që përfaqësohen nga të njëjtat figura, të provuara dhe të stërprovuara, padyshim që shtojnë mosbesimin e shqiptarëve tek politika, duke e larguar atë nga kutitë e votimit. Në këtë mënyrë, politikanët arrin atë që duan, një rezultat që vendoset nga pakica e partijakëve dhe tifozëve. Paradoksi përsëritet, askush nuk shqetësohet për më shumë se gjysmën e votave që mungojnë në kutitë e votimit, dhe të gjithë vrapojnë për zgjidhjen e çështjes së numërimit të 11 votave. Thënë këtë, vetëm fallxhori argëtuese e Klanifornias mund të ketë një përgjigje shtëruese sa i takon parashikimit. Ka diçka që mund t'ua këshilloni shqiptarëve në këtë kontekst? Duhet të marrin pjesë me çdo kush në votime, madje edhe ata që nuk preferojnë asnjë alternativë. Dita e zgjedhjeve është dita më e mirë kur mund të shprehin protestën e eshtur qytetare, pa thyer, pa djegur e pa zhurmën akustike të ulërimave të liderëve politik. Kjo është mundësia e vetme, kur mund të themi qartësisht se nuk duam të endemi në kërkim të së keqes më të vogël, por duam që politika të ndryshojë ofertën e saj. Duhet të shkojmë në votime, sot më shumë se kurrë. Një votë e pavlefshme ka shumë vlerë për ndryshimin.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.